Luiz Ejlli ka ndaluar ditën e sotme në dhërmim për të shijuar pushimet e para pas 8 muajsh përpjekjesh dhe sukses të jashtëzakonshëm, lodhje dhe turtur, tani pak relax për të dhe Kjarën e tij, ku Kjara i thur disa vargje dashurie ku në një store thot dashuria jon si në për filma, duke treguar si dashuria e tyre është mjaft e bukur e ndjerë dhe sigurisht mund të themi se është një nga çiftet që është në pikun e tyre të dashurisë, sepse nëse kalojnë disa kohë gjërat bëhen më monotone, por tashmë duke qenë fillimi mes tyre fama, suksesi, paraja, duke se dhe dashuria tashmë dominon dhe është ajo e cila ata të dy kanë nevojë për momentin.